Shqipëria pritet të përballet me reforma të dhimbshme në sektorin energjitik, por që sipas ministrit nënkupton gjithçka përveç rritjes së çmimit. Ministri i Financave Shkëlqim Cani gjatë prezantimit të raportit të financave publike nga Banka Botërore, u shpreh se vendi ynë ka nevojë për reformim të sistemit energjitik dhe të pensioneve sa më parë, pasi mund të jetë vonë për financat shqiptare. E vetmja gjë që nuk është, është rritja e çmimit të energjisë. Në këtë reformë dhimbshme. E dhimbshme është reforma se është e gjerë, siç u thash, është e thellë dhe që kërkon në angazhim konkret të buxhetit të shtetit dhe të gjithë ministrive të angazhuar në këtë reformë. Është e sigurt që nuk bëhet fjalë për çështjen e çmimit të energjisë elektrike. Drejtuesja e Bankës Botërore në Shqipëri, Tasen Sayed, një prej institucioneve nismëtare për këtë reformë, gjithashtu bëri apel për realizimin e reformave të vështira në energji dhe pensione. Is critically important for correcting the macrofiscal imbalances. Së pari, programi i reformave që qeveria ka nisur të zbatojë është e rëndësishëm për korrigjimin e çekuilibrave makrofiskal dhe për kryerjen e reformës tepër të vonuar strukturore për përshpejtimin e rritjes ekonomike dhe krijimin e vendeve të punës. Së dyti, ne besojmë se realizimi i reformave të vështira por që kërkohen urgjentisht në financat publike, sektorin financiar, energjitik, të pensioneve dhe të shërbimeve publike, do të sillen rezultate të dukshme për njerëzit gjatë viteve të ardhshme. Ndërkohë, kryeekonomisti i Bankës Botërore për Shqipërinë, Serbinë dhe Kosovën, Abebe Adunja, kërkoi që të ulet niveli i borxhit publik. That public debt has grown since the crisis and is unsustainable if no action is taken. Borxhi publik i Shqipërisë është mbi 70% të GDP-së dhe konsiderohet ndër më të lartët në Europën Jug-Lindore dhe pikërisht për këtë Banka Botërore është shqetësuar për rritjen drastike të nivelit të borxhit pas fillimit të krizës. Duhet të merren masa të mënjeshme që të mos vazhdojë rritja e borxhit. Kreu i financave shqiptare theksoi ndër të tjera se do të vendoset edhe një rregull i ri fiskal në mënyrë që të stabilizohet situata.